Melisande. Në mbretërinë e quajtur Kunz, ku mallkimet vinin para urimeve, lindi një princeshë e bukur nga mbreti dhe mbretëresha e sjellshme. Me dashuri i vënë emrin asaj Melisande. Ajo kishte flokë të gjatë të shndritshëm prej arit të pastër në kokën e saj të vogël dhe kishte sy që tregonin një shpirt të mirë. Mbreti dhe mbretëresha ishin jashtëzakonisht të lumtur teksa flisnin për pagëzimin e princeshës Melisande. Por ata vendosën të mos ftojnë asnjë zan. E po, nëse përjashtojmë ndonjë nga zanat, ato do të zemërohen dhe ofendohen. Nëse nuk thërrasim asnjë zan, atëherë nuk zemërohet askush. Ose do të zemërohen të gjitha. Dhe pikërisht kjo ndodhi. Të nesërmen, rreth 30 deri 40 zana u mblodhën në pallat. Si mund të mos na ftonit? Kjo është e papranueshme. Unë them që princesha do t'jetë tullace. Dhe unë them që princesha do t'jetë... Mjaft, asnjë fjalë kundër vajzës time më. Të gjitha zanat u tronditën. Si mund të jeni të gjitha kaq të pamend? Si mendoni se u krijuan zanat? Vetëm ato që janë bujare dhe të sjellshme bëhen zanë. Nuk janë krahët, shkopi dhe shkëlqimi që bëjnë një zanë. Është dashuria dhe zemra e pastër. Zanat e kuptuan gabimin e tyre. Malevola dhe të gjitha zanat kërkuan falje dhe u larguan kokulura nga turpi i tyre. Por dëmi ishte bërë. Tani më, në kokën e mbretëreshës, nuk ishte mbetur më flokë. Mbretëreshën dhe mbretin i kishte kapluar dhimbja teksa mendonin për fatin e vështirë të vajzës. Melisande kishte një fëmijëri të vështirë. Njerëzit gjithmonë e vështronin dhe flisnin për të nga pas. Baba, unë kam fajin që nuk kam flokë. A më bën kjo më pak të bukur? Bukuria është më shumë se sa thjesht si dukemi e dashura ime. Pavarësisht nëse je e madhe, e vogël, me ose pa flokë, njerëzit gjithmonë do të flasin për ty. Por për sa kohë që ti e do veten dhe tregon mirësi ndaj atyre që të rrethojnë, askush nuk mund të të pengojë. Princesha u rrit me këto fjalë të mençura dhe mësoi të donte veten e saj. Ajo e donte kokën e saj pa flokë dhe gjithashtu mbulesat dhe kapelet e mëndafshta që mbretëresha i solli për të mbrojtur kokën në diell. Mbretëria, si shpjegohet me të drejtë nga mbreti, nuk ishte kurrë lumtur me princeshën. Një ditë të bukur, në papafingon e pallatit mbretëror, oh, princesha ka nevojë për një magji për flokët e saj. Mbreti ynë është inteligjent, ai me siguri do të mendoj diçka. Duhet ta bëj. Flokët e saj ka nevojë për një magji më të avancuar si... Uroj që princesha Melisande të zgjohet me flokët arë të gjatë dhe që të rriten 1 cm çdo ditë dhe të rriten 2 herë më shpejt se sa herë që priten. Mbreti, mbretëresha, punonjësit u tronditën të gjithë kur pan princeshën. Ajo kishte flokë të artë, të cilat ishin 1 metër i gjatë nga koka e saj. Prit, magjia e zanave që më dhuroi kumbarja ime në dasmën time mungon tani.
A shkojnë do një nga ju në Papa Fingo dhe përdori atë magji? Më thoni më njëherë. Punojnëse dolen për para dhe than të vërtetën. Ato kërkuan falje, por mbreti tashmë ishte i zënë duke llogaritur stuhin matematikore. Flokët e gjata dhe plot shkëlqim të princeshës, që rriteshin çdo ditë 1 cm, u bën tema e bisedës në mbretëri. Ja, është thjesht flori. Princesha ose duhet ketë flok diamanti, ose të mos ketë fare. Princesha nga ana tjetër e kishte çdo ditë të vështirë të kujdesej për flokët e saj. Çdo mëngjes, teksa princesha ulej për të ngrënë, floku i saj në fillim zinte një karrige, pastaj 2, pastaj 3, derisa arriti 10 të tilla. Shumë shpejt, brenda pallatit mbretëror kishte një labirint prej ari. Wow! Au! Kështu që princesha Melisande kërkoi gërshërë magjike për të prerë flokët e saj. Mbreti i Pshërëtiu dhe kërkoi gërshërë magjike nga kumbara e tij. Ndërsa gërshërët magjike mbërritën, princesha rrëmbeju ato me njëherë. Gërshërë magjike, gërshërë magjike, që shkurtoni vetëm flokët magjike. Të lutem, hiqit e gjitha këto tufa dhe më nxirrni nga dëshpërimi. Dhe ja pra, princesha i kishte humbur të gjithë flokët për sëri. Më pëlqente më shumë me flokë të gjatë. Por lehtësimi Melisandës ishte jetëshkurtër, pasi flokët filluan të rriteshin dy fishin e gjatësisë saj dhe më pas të rriteshin dy herë më shumë çdo ditë. U bë rituali çdo natë në pallat. Çdo natë princesha i priste të gjitha flokët dhe në mëngjes ajo do të kishte dy fishin e flokëve që rriteshin me dy fishin e shpejtësisë më parë. Princesha u zhvendos në një dhomë tjetër dhe çdo mëngjes ajo duhej të shpëtohej nga flokët e saj. Një nga netët, princesha ishte ulur pranë dritares e dëshpëruar nga fati i saj. Dhe ajo dëgjoi një pshërëtim të vogël. Princesha Melisande! Ha? Unë jam princi Florizel nga Lindja. Kam dëgjuar për problemin tënd unik dhe kam një zgjidhje për të. Princi Florizel i tha princeshës Melisande se do të takonte mbretin të nesërmen, duke i ofruar një zgjidhje. Ndërkohë, ai këmbgulli që ajo të mos flinte dhe gjën e parë që do të bënte në mëngjes, të thërriste atë me gërshërët magjike. Nuk kam asgjë për të humbur nëse ju jap një mundësi. Dukeni i sjellshëm, princ, sigurisht që do të bëj siç më sugjeroni. Princi dhe princesha folën gjatë gjithë natës. Dhe të nesërmen në mëngjes, princ, ato po rriten përsëri. Princi Florizel i kërkoi princeshës që të zbriste nga dritarja dhe të qëndronte në tokë theksa ai ngjitej lart. Ndërsa flokët ishin prerë, çuditërisht nuk po rriteshin më. Po, bravo! Si e bëre këtë? Unë nuk i kam prerë flokët princeshës. Thjesht kam shkëputur princeshën nga flokët e saj. Të lumt! Princi Florizel! Oh, princ, ti nuk duhet ta kishe bërë atë. Mbreti matematikan kishte të drejtë. E shikoni, tani që princesha preu flokët, flokët pushuan së rrituri, por magjia u kthye dhe tani po rritej vetë princesha. Oh, çfarë kam bërë? Papa, ndihmë! Mbreti, duke menduar, e nxori princeshën jashtë në kopësht.
Princesha u rrit 1.8 metra, pastaj 2.7 metra, pastaj 3.6 dhe pastaj 4.5. A do të ndalojnë ndonjëherë së rriturja jo? E po, ajo do të fillon të rritej saktësirë sa gjatësia e flokëve të saj kur i preu, dhe pastaj 2 herë më shpejt. Kështu që përgjigja është jo, por shpejtësia e saj rritjes me siguri do të ulet. Mbretëria ishte në panik. Më në fund, teksa rritja e Melisandës u ngadalsua, ajo shikonte nga lart prindrit e saj, mbretërinë e saj të dashur dhe njeriu që kishte filluar ta pëlqente shumë. O, madhërja juaj, më vjen shumë keq. Ti thjesht po përpiqesh ta ndihmoje, bir, e kuptoj. Unë do t'i shkruaj kumbarës tani dhe do t'i kërkoj një zgjidhje patjetër. Madhërja juaj, a mund t'i kërkoni kumbarës së zanave të dërgoj 1.000.000 gërshër magjike? Mbreti pranoi dhe u largua. Do të duhej edhe një javë që kumbara e zanave të dërgonte përgjigjen dhe gërshërat. Ndërkohë, princesha pushoi së qari dhe vendosi të ndihmonte mbretërinë si të mundej. Nëse dielli ishte shumë i fortë, ajo ulej duke krijuar hije në të gjithë mbretërinë. Ne jemi me fat që e kemi atë. Pa pra, por e diti që më pëlqente më shumë kur rriteshin flokët se sa të rritet ajo. Ne kishim ka shumë marë atëherë. Pastaj një nat. Princesh, kam një surprizë për ty. Shiko poshtë. Gërshërët magjike? Bëu gati për të notuar, princesh. Magjia u tha. Dhe sa po princesha i preu flokët e saj, ajo filloj të zvoglohi nga dalë. Mami! Babi! Tani do të na djekë zërish djeli, a? Ishte një veprim i zgjuar të shkrije miliona gërshër magjike dhe të bëje një palë të mëdha, princ, por ne jemi rikthyer të njëjtit problem. Princesha është kthyer, por flokët e saj po rriten sërish. Jo për shumë kohë, madhëria juaj. Kumbara e zanave ka dërguar dhe një letër, dhe ajo shkroi vetëm një fjalë. Peshore. Madhëria juaj, ju lutem organizoni një peshore të madhe, dhe unë do t'ju takoj të lisi i madh në mes të kopshtit nesër në mëngjes. Dhe e kështu u bë. U sol një peshore e madhe, dhe princesha ul në njërën anë dhe flokët e saj vazhdimisht në rritje, u mbajtë në anën tjetër. Tani, gjithçka që duhet të bëj është të përdor gërshërët magjike, pikërisht kur peshorja bie në pikën e mesme. Do të them magjinë e prerjes së flokëve dhe do të mbaj fjalën e fundit për kohën e duhur. Mbretëria e Kunz mbajti frymën. Ata e kanë parë princeshën e tyre pa flokë, me flokë të pandalshëm dhe si një gjigande. Çfarë tjetër kishte mbetur për të parë? Gërshër magjike, gërshër magjike, që prisni vetëm flokë të magjishëm. Prisni 2 metra më shumë se shenja e saktë, dhe largojeni princeshën për gjithmonë prej saj. Zhduku! Dhe ush! Pjesa më e madhe e flokëve ishte zhdukur. Princi Florizel, as unë nuk porritem dhe as flokët. Të lumt, ja dole! As ti nuk e shkëpute princeshën nga flokët dhe as nuk i preve flokët e saj. Shikoni, magjia u prish. E prishi magjin. Princi Florizel! Çfar? Nuk kam flokë të artë? Mua më pëlqente kur flokët i riteshin. Princesh, flokët e të të bukur të artë tani janë pikërisht në kyçin e këmbës. Është e përsosur. Princi Florizel, mirësia dhe inteligjenca juaj më kanë fituar zemrën. Unë dua të kaloj jetën time me ju, por flokët e mia do të bien së shpejti, pasi mu dhanë nga një magji që u prish.
Unë e dua veten ashtu si që jam dhe shpresoj që edhe ju të më pranoni për të njëjtën gjë. Melisande, vetbesimi yt dhe dashuria për njerëzit e tu është ajo që më solli këtu. Nuk ka asgjë për te jasa që do doja më shumë. Mbreti i kunzve organizoi një fest për vajzën e tij të guximshme. Dhe princin inteligjent dhe në atë fest, Melisande nuk hyri as me flokët e artë dhe as me mbules mëndafshi, sepse ajo e dinte se i vetmi zë që kishte rëndësi ishte zëri i saj dhe i atyre që e donin. Mbretëria e kunzve u gëzua me princeshën e tyre dhe të gjithë u zotuan të pranojnë veten dhe të gjithë përreth pikërisht ashtu siç janë. E po, në fakt kjo nuk ishte e lehtë për të gjithë. Princesha ishte më e mirë kur ishte më gjatë.